Aliu ishte 6 vjeç kur pas skenën më të tmerrshme që mund të shohë një fëmijë. E kishin marrë me forcë dhe e kishin çuar në mes të fshatit, në zëmblak të Korçës, së bashku me gjyshen dhe tri motrat e tij për të parë tatin, Fuat Kullën, ndërsa do ta ekzekutonin me varje në litar. Ai çast traumatik shënoi edhe nisjen e një kalvari të gjatë vuajtjesh për Aliun dhe familjen e tij. I ati, Fuat Kulla, kishte lindur më 1909, ishte pothuajse 43 vjeç kur e varën në litar pas një ngjarje absurde të inskenuar. Djegjen e një gjysmë mullari barje kishin formuluar në akuzë si krim në bashkëpunim me diversantët dhe kryerja aktesh sabotazhi. Për këtë ngjarje, më 19 mars 1951, Gjykata Ushtarake e Korçës e dënoi me vdekje dhe u ekzekutua me varje në litar. Baba im është i datimi 0990. I bje në 51 që i bje tjetë 23 vjetë. U formua kooperativa, baba im ishte i pari që dorëzovi pen dhe qetë ato që kishin për dorëzuar në kooperativi, që të bashkë kooperativa, dhe vazhdoj mirë po prindit dhe mi, fisi im ishte me balli. Ishte ballista. Në kohën e 39 kur iku zogu, erdhi tek fisi jon. Bashkë me 20 gjandarë të fisej, edhe u arapisën me kaptis edhe ikën në Greqi. Këto ishin ca probleme që u morën për keq në Partia Komuniste. Të hodhën, ikin mullarët me kash, të hodhën një shkëndi, dojnë një mullar dhe akuzon babën tim, dhe ishte mi madhi ky, dhe një tjetër, Abdul Kala e thoshe, të akuzon se ku sot do di një kooperativën. Dhe morën i arrestuan, ne dhe 3 ditë në arrest, u dënuan me varje litar në fshat dhe i varën në fshat. I muarën trupat, i hodhën në përrua, as i mbuluan në treguare. Kur e varën babën, ne na muarën me i pa të varur. Muarën 3 motrat e mia, muarën mua, muarën gjyshen, edhe halën që në alëqonë atje në panë që të shikoshim ne të uvarë. Edhe, unë isha i voglë të tëre, ato zunë pasaj motrat e gjyshja, zunin e qanin e vendin, në kushtë asë njëri që vinda e. Unë isha 6 vjeqë edhe e pashë skenën të dy të varë. Nuk të varë në mesë fshatë. I muar i hodhën për vajtë, vajtën. Po ishe gjithë fshati, ishe në shumë, dhe fshati atje, që marrë edhe nga fshata që ishin afër, njerës që të vinë që shikoni. E qëllim që të tremshim i lezi, dhe kjo ishe që vetëm për të tremur tjerën, dhe në ndër muaj të tremshim tjerën. Kjo ngjarje e rëndë që kishte traumatizuar gjithë fshatrat përreth, ishte fillesa e një kalvari të vështirë për 5 fëmijë të jetim të Fuat Kullës. Aliu kujton se në fshat të gjithë i përbuznin dhe askush nuk i ndihmonte. Fshatarët nuk na mbanin afër. Kishin ata ardhë, kishin frikë. A, se shu, po nuk na asë njeri vetë, nuk a një që kishin të njohër, që në mbanë të afër. Nësa fshatarët nuk na asë, nuk na mbanin, kishin frikë. Pastaj, u deziruan të vlezit e gjajt, e babajt, që i ikën jashtë do i dënonin edhe ata. Dhe i mruan, i ikëni, gjeni dërman se do ju, edhe ju do të pësoni këte, do të ani burë. Aratisja e gjëgjëlarve do të shërbente si shkas për të internuar gjithë familjet e mbetura në shtëpi, gratë dhe fëmijet e vegjël të vëlezërve Kulla. Fatin më të trisht e patën fëmijet e Fuatit.
Aliu tregon se familia u nda në internim për në Tepelen, ndërguan vetëm të ëmën me djalin e vogël 6 muajsh Muzaferin. Fëmijët e tjerë mbetën me gjyshen në një kasolle, duke u përballur çdo ditë me urinë. Duhet të mbijetonin. Si ikën të rrallarët të kushrinjët, morën familjet i internuan, morën nënën time, gjagajisën, të gjagajisat, që kishin nga i fëmi, kishe, nëna ine kishe vlanë, ishe i vogël. I morën kërvej i qonë në Çerik, nga Çerik, po pasaj i qonë në Tepelen, internim. Neve, nga i morën gjithë pasurin që kishe. Në e morë edhe shpinë në lanë në një kasove. Isha me gjyshe, me halër, me dy motë, tre motrat, edhe unë, ishim bashkë. Edhe jetonim atje. Po me qa do jetonim atje? Me ato dhe të lypu. Më kuptonë, se s'kishim asë gjë asë në qa. Po me qa do jetonim? Kishim qa jetonim? Kishim sa atje sa ato rënjit modhe, hara që i vishim vetë dhe vimim në për njerësit që kishim tonit në përshatra në Pojan, në Zvezë, në Plasë, në Pitinsk, kishim dajlarë që shkoshim dhe ishim 2-3 ditë atje, 2-3 ditë atje që hamit që i kjo i kjo i kjo. Një ashtu me shqishtim e me shqishtim. Pasaj doli u bërë ajo që u bërë ajo një rezervuar që u bërë tje në Korç, edhe dual motra filluan punën atje. Që më ishin e i lekë. Një motra gjithë u martua, metëm tyja dhe këto, edhe unë tre, gjyshja edhe këshu, patëm pasaj, patëm Gjajan, një Gjaja, që ishe në Tiran, aji që ishen partizan, edhe e tonte në Tiran. Aji pasaj në mori, në Shpërbulli, që ande, ne ndëm një një vitë në Tiran, nga Tiran në vaki në Elbasan, ne dhe me ca kohë ati në Elbasan, deri sa u liruan nëna dhe i quan në Lushnje, në Qermë. Aliu e kujton me dhimbje takimin me nënën në internim në Lushnje pas 5 vite ndarje me fëmijët. Për Aliun, ky 5 vjeçar, mbetet si më i trishti i jetës së tij. Kishin mbetur krejt jetim, pas varjes në litar të tatit, i kishin ndarë edhe nga nëna. Logaritën 51-shin deri 55-n, 56-n, ishe i vogla të dhe. Po, u shmallosëm nëna, që në mori, sigurisht që u shmallosëm, që mbetëm jetim. Mbetëm jetim. Një kohë, pa babë e pa nëna. Ja, në atë kohë, kur kalë në beta një jetim, beta në të më thënë në duarte e motrave, do në ato do më banin, ato do më ushqeni. Kjo ishte e gjitha, dhe e sa bashkova me nënën, me vllanë. Pas bashkimit familjes në Lushnje, Aliu kujton se punët që kryenin nëna dhe motrat ishin të rënda. Atje, që u hapë kanë ajo bonifikimi dhe u futën në punë atje. Atje, prapë atje me barake. Edhe ndenim atje dhe i sambaroj bonifikimi dhe këto vini punoni, bëni kanale dhe vegla. Kanale dhe mëdhaj bëni skavatorë. Top, në tonin kanale dhe vegla. Dhe i sambaroj atje, në qonë në Lushnje në Savër. Në Savër, jo në sektor, po ishe një tjetër, ishe edhe atje sa punim e bonifikimi, punohen atje, mbaroj edhe atje, pasaj u dirigon, pasaj në fotën në atje në fermë.